Zanati punimit të bakrit, ashtu si edhe shumë të tjerë, po zhduket në Gjirokastër. Këtë e pohon me dhimbje Stefan Laze, i cili që në moshën 15 vjeçare, nisi të ushtroj këtë profesion që nuk e ka ndarë për 50 vjet më radhë, kryesisht në zonën e Dropullit. Unë këte zanate me sova në Gjirokastër, në vitin 77. Kënë di u salarat je di vlezër, Arseni dhe Panajoti. Edhe atje me sova zanatin. Edhe punova në kooperativ, një 2-3 vjetë, në basë kooperatives, futëm në ndërmarin e riparim shërbimit. Po tani vështirë ishte si jeta me sosh këtë zanat, nuk është kolaj shpikje të betë këtë zanat. Po, e fillim ishte, me në qikë vështirë si e me sua. Erdhem këtu, ndenjëm në atje në të kustaj një vitë, edhe pasaj erdhem këtu, avash-avash, edhe kemi tani, po thuaj se 50 vjetë kje punoj këtë zanat. Mjeshtri thot se këtë zanat është mjafti vështirë pasi gjithë puna kryhet vetëm me dorë dhe kërkon shumë durim. Vështiresia është për shembull të bësh një kazan të tillë, të marrësh fletën e bakrit, si që është fletë e bakrit e të bësh kazan, me dorë. Është punim me dorë, nuk ka në një, si të them tani, do një mekanizmë që ta bësh ta futesh në kalendër ose ta bësh diçka, domethënë kjo është tërë me dorë. Nga zanatet e tjera ki zanat domethënë do një çik të kesh si të them tani të kesh durim. Se të bësh një kapak të tillë për shembull, e ti bësh këto shikoj? Ti bësh këto duhet të rifer këto, se këta nuk e fut në një preso një makinë që të bej të përsato. Kjo e bën ku bën e fillim të rumbullak, dhe pasaj ja fillon me dorë edhe punon. Vite më para i kujton se ishë një numër i lartë artizanësh në profesionet të ndryshme, ndërsa sot kanë ngelur fillikat. Gjirokastra kishte artizanatin më të mirë në gjithë Republikë. Artizanatin me të mirë, ndashin e gure, ndashin e bakere, ndashin e hekura, kudo, në marangozin. Kishë në zanat të shkelgjera, kishte një zhvillim në Gjirokastra, po njerëzit ka nikur. Stefani thotë se sot kërkesat janë të larta, por objekte e enë të punuara në alumina po inox. Të gjitha, çfarë bakere, do me thënë të njëre, të psira, e përkashe, shloj përkesë bakerit, e i punoj. Mund të bëjmë dhe të reja për shumë. Tani, bakeri sa vete tani edhe nuk e përdori shumë në shpi, se ka dalë alumini, ka dalë inoksi, dole në këto, po njerëzit ata që kanë në shikë si e duan, e përdorin. Me gjithë se interesi ka ardhur në rënje, vlerësimi klientëve për punën e ti ka mbetur i pandryshuar. Ku bën një punë të mirë, pa tjetër i do vlerësoj, dhe se unë kam 50 vjet që punoj këte zanat. Edhe kur e merë tjetëri një kazan për të nxjerë aki, në gjofë se nuk do t'ja bësh mirë kazanin, do vitë të nesëm dhe thotë, nuk ma bere punë, se shtë jam stabil, nuk jam i levizshëm. Nuk kam patur në një problem nga ana e klientëve këtu. Do me thënë që të kem në një, që ose se bere mirë punën, ose nuk... Mendojnë që të kanë vlerësuar për punën, pra kundere rakia cilësore... Po, shumë. Dhe në Gjirokastër, kur isha një ditë, unë erdi njeri, dhe unë nuk e njofa se kisha kopë, kisha bërë kazanë shumë kopë, pa erdi atje me përgjefove, me bere, o, tha, së të ljumë shënduar, tha, dhe mua me vjen këna kësikur tjetër të thotë diçka që e ndjenë që ke bërë punë dhe mirë. Ndër vite, Gjirokastra ka qënë një ndër qytetet e daluara për realizimin e punimeve të ndryshme artizanale, por tek sa mjeshtrit po largohen për shkak të moshës, të rinjt nuk dëshirojnë t'i zëvëndësojnë. Stefan Laze thotë se ky zanat ndoshta nuk të pasuron, por ama të mundëson të ardhura ekonomike të kënaqshme për të përballuar jetesën. Që të vi që të mësoj njerë një zanat e tjilë, ja këtu nuk ka njeri këtu që të punoj një për të kalajshur, mund të kalajshin. Jo të punoj bakrin, si që po... Po që të punoj bakrin, nuk ka. Nuk ka, vetëm ka këtu në Vlorë është njeri në Përmet, edhe Delvina ka dhe një. Unë me këtë punë, do me thënë, kam jetuar gjithë jetën, edhe nuk me kam munguar, do me thënë, të tretin, që ajde, nga në ekonomi, ronë mirë. Nuk është puna se do peshë i pasu.
me zanat, nuk bëheshi pasur. Që jeton, jeton. Në zonën e Dropullit, Stefan Laze është i vetmi që mban gjallë zanatin e vjetër të Kallajxhiut, e thot se do të vijoj ta ushtroj, derisa mosha ta lejojë.